Rikthehemi bashkë në studio, tani është koha për bisedën e parë. Jemi në stinën e verës dhe padyshim që temperaturat e larta nuk mundemi më i kas njëri, po si ndikojnë tek njeriu temperaturat e larta dhe si mundemi me umbrojt. Në studio e kemi të ftuar doktor Djellore Rizaj, specialist i reumatologjisë, ku do të na tregoj për gjitha detajet që ju interesojnë. Mirëmëngjesi, doktor. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Këllëmesh si jeni? Faleminderit, mirë jam. Mirë se vijeni. Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Atëherë, ndalemi pak te temperaturat e këtyre ditëve, është paralajmëruar që vetë ka më nën janë nxitë, më i lartë se sa që i kemi pas temperaturat kohëve të fundit, edhe vazhdimisht po bëhet thirrje që me pas kujdes, sidomos njerëzit moshë dhe ata cilët kanë sëmundje të ndryshme kronike. Temperaturat ekstreme vetë se u paralajmëruan edhe në pjesë tjera të rajonit. Temperaturat e larta apo nxehtë ekstrem, edhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike tani veç filloi me masa rekomanduese, sidomos për të moshuarit dhe fëmijët, gra shtazane, po të pjesat e moshuarve në grupi veçantë i njerëzve që mund të pësojnë më shumë, është të smundjet kronike. Smundjet kronike përfshin një grup të madhë, duke filluar ata me smundjet kardiovaskulare, smundjet e obstruktive pulmonare, smundjet e veshkave, po ashtu edhe në pjesën ku unë veç punoj, smundjet reumatologjike. I nxehtë ekstrem, pjesën ku veç masat pa mbrojtëse për ta fillon është që pa tjetër të mos dalin në orët e mes ditës në pikun e nxehtit, ku i vjen nga ora 11 dhe në orën 4-5, pa tjetër nëse ju duhet të dalin ata vetë se kanë një qadër, nështë ta një kapel, një diqka, dhe t'i shmongën. Kurse të pjesa e një rëll që duhet kënë kujdes është dhe pjesa e ushqimit, e pijeve, sepse në temperaturat e larta vetë se fillojnë shumë trupi, fillojnë një etje, fillojnë një lodhe, fillojnë një marramendje dhe një dehidrim. Të pjesa e dehidrimit do tjetë pa tjetër që t'kejnë langën, konsumim, fruta, verore e tjera e këto. Doktor, shpesher kemi dëgju për njerëz që kanë sëmundje autoimune, që ju thojnë me shkundetis se ju bën mirë. Pa, ju bën mirë gjithë personave që kanë këtë sëmundje, apo edhe për kreta ta që nuk e dinë sëmundjet autoimune? Pytja ma shpesher nga bodh neve nga pacientët tonë është a më bënë mirë të shkej në pushime verore, në deti. Në reumatologi egzistojnë bi 400 smundje, rrëth 400 smundje kemi. Ato ndonë në dy grupët të mëdha, që janë smundje degenerative dhe smundje inflamatore. Të smundje degenerative, kjo që po e përnë jo për autoimune, hymë në pjesën e grupit të smundje inflamatore, ku të këta do të keni kujdes të malë, sepse i nxehti i malë dhe rrëra e detit atyreve që ju bënë dëmë. Ti përmendim pak gjitha ato smundjet inflamatore. Smundjet inflamatore me një ora që është artriti reumatoid, artriti psoriatik, lupusi sistemik, eritematoz, skleroza sistemike, progresive, të pjesa e smundjeve degenerative, një ma përgjithshme që është osteoporoza, osteoartriti, arteroza të ndryshme, të pjesa e ku të smundje autoimune kuptojnë me diçka kur trupi jonë, sistemi imunitar e sulmon, e atakon, të atakon dhe nuk është vetëm se njëjet, nëse e paramendojmë që është një smundje që i prejkë vetëm njëjet, pa aty atakon të gjithë edhe që unë smundje sistemike. Prejkën edhe zemra, prejkën edhe veshkat, prejkën edhe organet tjera. Të pjesa ku po thomi që temperaturat e larta, zakonisht të ta persona vuajnë edhe janë të shoqëruar me smundje sekundare për artritit reumatoid si hipertensioni, si insuficiencë e veshkave këto, dhe gjitha këto e bojnë që vera të ketë një dëm. Të pjesa e noti është shumë i nevojshëm, është një lloj fizioterapie që e marrin pacientët në pjesën e detit, ku janë në levizje të gjitha njëjet të tjera, dhe ajo e bën që tjetë më efektiv në levizshmërinë e këtu. Në qëfë se përmenim një nxehtin ekstrem, një temperatur të nalt, aty kemi ndryshime edhe të lakshtisë ajrit, a i qëtë të presioni barometrik, apo presioni ajrit, i cili vërtet me teoritë e fundit mjekësore, me punimet e fundit shkencore, thëtë që
presioni, temperaturat ndikojnë në nyjet, nyjet në tendine, në muskuj, që i bën presion dhe prapa të dhomin. Të këtë smundit të autoimune, nëse kemi një ndezje, apo flake të nyjeve, kemi smundin aktive, atër me të vërtet duhet kënë kujdes sepse ju bën një dëm më të madhë. Po, përmendëm mënyrën e jetesës edhe të ushqyerit, që faktikisht gjatë sezonës verës gjithë e dimë se ndryshojmë, fillojmë të konsumojmë pije më të freskëta, më të ftofta, gjatë qëndrimit zgjat në diellë dhe ekspozimit, lejohet me u pije të ftofta direkt, si ndikon kjo tek trupi dhe tek organizmi jonë? Për shkak që i nxehti mall e jep në organizmin tonë një dehidrim, fillon mas pari simptomat të mëdha kur ka dikun që duhet të kërkojë një ndihmë mjekësore, ndoshta janë kur ka një temperaturë të madhe, fillon me kokdhimbje, e cila mund të jetë shoqëruar me një jetë të madhe. Zakonisht këta persona dhe pulsi fillon të ngrihet, mirë po shtypja fillon të bie. Kemi ndoshta edhe enjtje të apo edema të pjesëve të ekstremiteteve të poshtme të gjunjve këto të këmbëve. Konsumimi i lëngjeve do të jetë mbi 2 litra në ditë, do të jetë vakti i ushqimit do të jetë shpesh nga pak. Duhet të largohemi nga ushqimet cilat janë fërguara, mish e tjera, pa tjetër të ketë më shumë pemë, supa e këto, ato e bëjnë që organizmi të jetë më hidratus dhe më i aftë për të përballu këtë temperaturat të mëdha. Normalisht edhe një klimë nëse është më e mirë, një klimë ose një hije ose dikun ku mundën ata me gjithë një qëtësime të mirë. Do me thonë të klima nuk është që së shpesher dëgjojme dhe ankesa të personat të ndryshëm që po më dikon shumë keq, jam ftov, një këshilë dështë adhe për krejt ata që qëndrojnë nëse nuk munden me përbalu të nëzitit pa asë klima. Të pjesa e ndryshimit të temperaturës dhe mos me këto klimat kondicioner që i përdorim është sepse këta që përdorin automjete ndryshimin e madhe pësuin më njerë. Nështë nga i nëziti mbranda, fillon më njerë një temperaturë shumë ma e ullët, ma eftoft, dhe kjo ndryshimi madhë është aje që ka ndikon e që kemi duke përmendur dhe këta. Kjo ndryshimi madhë jep me njerë ndjesin në lkur, në nyje, në muskuj, në këto pjesë tjera. Kështë që të kënë kujdes dhe ka ndryshimi madhë. Të kënë një temperaturë sa ma optimale, të kënë një temperaturë sa ma më të pranushme për organizmin. Doktor, ju e përmendët që prej orës 11 deri në ora 5 mos me dal njerëz që janë manë mosh, po edhe njerëz që kanë sëmundje. A vlen kjo edhe për gratë shtatzan? Besoj që po, këto rekomandimet e përgjithshme nga mjekët e institutit kombëtar, grupet e rrezikut janë të quajtur këta personat e moshuar mbi 70 vjeç, ata me sëmundje kronike, fëmijët e vegjël, që edhe gratë shtatzana. Gratë shtatzana zakonisht veç i kanë disa simptoma që gjatë periudës në 3 mujorin e dytë, ku piqë pjesa e këmbëve që fillojnë me taj dhe me këto, po ato duhet ketë kujdes të madhë pa tjetër, sepse dehidrimi, këto gjitha që e përmenën, të këto veç është një grupë shumë e i rrezikuar i pjesës shoqërisë. Jemi në një fazë ku përveç ditëve të nxehta dhe vapës madhe, po përballemi tash e disa vite dhe me një pandemi edhe me Covidin. Faktikisht munden me qenë paka shumë simptomat e njëta, se gjatë ditëve të verës shpesher mundemi me ndi edhe lodhje edhe plogështi. Njëta simptoma mundet mi pas edhe Covidi me shumë gjase, sa është për folë të rritani. Një këshim dështa se qysh me vrej dalimi nëse veç kemi një virus? OBSH-ja ende nuk e ka përfundu luftën kundër pandemisë. Pandemija ende është në mesin tonë. Tash në këtë pjesën e ditëve të fundit kemi vetëm një rritje shumë të mëdha të numrit të infektuarve. Do të kemë kujdes të madhë për shkak nështë që diaspora vetëm se ka ardhë. Këtu do të ketë, do të kemë kujdes të madhë persona që kom po ende, kom dëgju që ende nuk jemë vaksinu, është prapë ende një grupi madhë, si të mos ata të kemë kujdes të madhë edhe të moshuarit që kanë smundje shoqëruese. Nëse kemi në grupë të njerëzve që virusi kalën më lehtë, është si formë e lehtë, ky virus i kovët tash i pjesës fundit, ky variant është vetëse më i lehtë, ndoshta kalën me 3-4 ditë simptoma, fyti, kolli, lodhje. Mundet me ndiku të nxehtit gjithë ata persona që... Normal që ndikon shumë, për shkak saj të konsumojnë, ne i themi që pa tjetër të mbyllen, të konsumojnë lëngje, vitamina, me këtë forme të regu me kalu më lehtë. Kurse të pjesa e këtyne që endës që në vaksinu, le të marrin vaksinën, të pjesa e
të kenë kujdes me familjarët e moshum, cilët, cilët kanë sëmundjet tjera shoqëruese. Ata janë që psojnë çdo herë më shumë. Në fakt, patëm një rëmje të rasteve me COVID-19 para disa muajve, por tash, a munden me ndiku temperaturat e larta që me u shfaq rastet më shumë me COVID-19? Historia në pandemi e tregoi që temperaturat e larta vetëm se munden me zbrit numrat, ndoshta virusi jashtë është ai që nuk mund më mbijetu këtu në temperaturat e larta. Për fat mirë, do të ketë më pak. Mirë, po kjo rritje e numrit e kësaj tregon që masat më pak janë duke u respektuar. Kemi sezonën e verës ku kemi janë të hapura të gjitha lokalet në dasmat e këtu. E bojnë vetën që e vërtet që do të jetojnë, po e bojnë vetën që me pas numra më të mëdha. Tjetër me bu me pa në pjesët e shteteve tjera, ende ka masa, ende ka distancë, ende ka tjera që për fat keq teknisht derë kemi pas një mangësit e tyre. Po, shpesher marim këshilla dhe nga persona cilët kanë lexuar diçka dikonde dhe qofte afrëm ose qofte në shoqëri, del faktikisht dhe gjatë pjesës së pandemis, nëse je infektum, shpesher nga ka rastis me thonë del në djel, sa ashtu, po e daj ka COVID-e. A janë regull me pranu këto këshilla prej njerëzve, se na si popull, po më duket shumë atleta, i marim edhe me njëherë i futim për dorem. Të pjesa të rezët e djelit janë të mësët nëvejshme për organizmin ton. Ne me rezët e djelit të mëse aktivizujem dhe marim një vitaminën D, e cila është mëse nëvejshme për funksionim të gjithë organizmit. Mirë, po në rastet ku jemi duke folë për temperaturat ekstreme, ku temperaturat janë shumë të mëdhaja dhe vetëm se të bëndëm, a i mëngjezit është një djeli mirë, nështë a i pazitës shumë i mirë, kurse të pjesa e rasteve me COVID, normalisht që mundet me të bëllë dëm të madhë, kur kemi qëto dehidrimin, organizmi kur është në temperaturat ekstreme. Për ndryshe, djeli është e vërtet që të bëmë mirë dhe pa të... Ok, po jo djeli i rondi mes ditës. Jo djeli i rondi. Doktor, faleminderit për gjitha këto informata dhe këshilla. Faleminderit edhe për juve, është e kënaqësi me qenë me juve. Faleminderit shumë. Atër, ishte me neve doktori Djellor Riza, i cili na tregoj se si të mbruajmë nga temperaturat e larta. E tani e dëgjojmë bashkë Gjelatu nga Ledri dhe Ardian Bujupe dhe kthehemi prapë në studio.